Nëse është me kol të thot, po? Atër preferuat dafina edhe shërebelja. Më thonë që shërebelja ndimon se pëse është kull i thot, po? Pra pëse kreti fillon më prodhu se zakonisht kull a fillon e thot, po? Ndej buhet produktive. Gjithja dafina ndikon të i për mirë, ndikon kanela, ndikon edhe shtogu, dikon të i për mirë të kulla e thot, po edhe agulicja është qëtësus, është qaj qëtësus që e qëtëson shumë pjesën e inflamacionit, së është anti-inflamator, inflamacionit të rrugëve të frimarje.